Madje 60 ekipe nga vendet e Balkanit për ndimor këtë vit kam prezentuar zgjidjet e tyre inovative në Garen, Balkathon, të cilat mund të ndimoj në të ndryshme, në trektin digitale, buqësi, energjin e rinovueshme, transportin, madje edhe në deksti teknologjia medicinale, blockchain dhe sigurin kibernetike. Një nga gjash përblimet i takoj ekipit të Hristia Nikolovskit nga manastiri. Ideja jon është për prodhimin e aditivëve për vazhdimin e afatit të produkteve që është i rëndësishëm si për e jetës ashtu edhe për mjedisin njërzor. Misioni ynë është të reduktojmë emitimet e gazrave të dëmshme duke i reduktuar mbetjet plastike duke i përpunuar ose ripërdorur ato. Ne duam të inkurajojmë ndryshimet pozitive për mjedisi njërzor për mes veprimeve dhe produkteve me të ardhme të qëndrushme. Gara Balkanthon thonë bështetet nga këshili për bashkëpunim rajonal me Selinë në Sarajev. Sekretarje përgjishme organizatës Majlinda Bregu theksoj se gara që mbajt për herë të tretë po bëhet motivim për inovacione dhe kreativitet. Fokus i në zhvillimi i kapitalit njërzor në rajon, ndërsa gara Balkanthon thonë po bëhet brendi unë njohur. Tre vjetë më parë e nisëm si ide për gara gjatë periudës e COVID-19, por me kalimin e kohës, Balkanthon u zhvillimi zhvillua në iniciativë më të madhe rajonale, e respektuar po aqë nga të rinjë të tanë, por edhe nga start-up bizneset në gjithë Balkani përëndimor. Tre vjetë pas konkursit, ne jemi krenar që kemi një iniciativë me potencial të rëndësishëm në sektorin e IT-s. Për të nënvizuar rëndësinë e zhvillimit të zgjidhjeve digitale, bregu theksoj se konsumatorët dhe subjektet e biznesit në botë në vitin 2021 ishin subjekt i shantajëve kibernetike qdo një mbëdhjet sekonda. Parashikime thonë se në vitin 2031 sulmet kibernetike do të ndodhen qdo 2 sekonda, pavarësisht se lufta kunder krimeve digitale nuk është let, e letë, e gjithë bota përfshirë dhe Balkanin, qdo dite më shumë, po lëvizin në sferën digitale, si për pun ashtu dhe për arktim, sot me ndohet se 6 miljar njërës në bot përdorin internetin që është 75% e popullësisë së përgjithshme në planet. Në vitin 2030, kjo përqindje pritet të rritet në 90% që do të thotë se nuk ka rrug tjetër përveç se të ecet për para me digitalizimin. Qmimi për 6 skuadrat më të mira në Balkan thonë është një qek me vlerë 10.000 euro, por edhe mundësi që autorët të realizojnë idet e tyre në tregun e rajonit. Fituesit e vitit të kaluar tashmë kanë shfrydzuar mundësim për të zhvilluar plotësisht zgjidhjet e tyre digitale.